Piktori i ri Korçar Thanas Dushku vjen me një ekspozitë për Ardashësit e qytetit të Korçës. Për te është ekspozita me 20 punime të cilat më së shumti ishin të gjinisë portret. Piktori në të gjitha punimet ka treguar se ka guxuar të luajë me abstraktin duke treguar se gjithë punimet i ka sjellë përfshirje dhe portretet në një formë të jetë ndryshe. Te është një ekspozitë me rreth 20 vepra ku autori në rastin konkret unë kam guxuar dhe mendoj se kam arritur këtë të shkoj për tej subjektit tim, për tej një portreti, për tej një kompozimi, dhe kjo arrit nëpërmjet ngjyrës, nëpërmjet linjës, nëpërmjet vizionit që çdo artist duhet të ketë, e që mendoj se kam dhe domethënë të shkosh për tej vetvetes. Pra sfida ime nuk është me askën tjetër veçse me vetveten, drejt sublimes, drejt artit. Që arti përbet nga abstrakcionin. Do më thënë, unë njëm tashme, që, sepse nuk është ekspozita ime e parë, ase dyta, ase tretë, është e disata, njëm për stilin tim të veçantë, pak të në kështu thonë, dhe sigurisht që abstrakcionin zë një rol të rëndësishëm në veprën time, por vepra ime nuk është të rëndësisht abstrakte. Ajo çfarë të bënde për shtypje në këtë ekspozit, ishte mungesa piktorve të tjerë, ashtu si që ka munguar edhe zyrtarët lokal, të cilës shien shpesh në ekspozitat të tjera. Njëri tjetëri, shoh që ka pak ftohtësi, ka pak largesë, gjë që nuk e justifikoj dot me asnjë arsye. Unë paktën kam, falë zotit, kam disa shok, disa miq, disa koleg, me cilët ndaj mendimet e mia për artin, problemet e artit dhe këtë e bëj pothuajse çdo ditë në kafe, në studio, e mbështesin, nuk e mbështesin, po drejt më thënë, dëgjoj, unë e mendoj se kjo është një sfidë personale për mua. Pra, aty ku ka kaos, lind nevoja për art të madh. Kjo ekspozitë e cilur në mjedisit e pazarit të vjetër të Korçës do të qëndrojë hapur për vizitorët 10 ditë.